Nëse më lejohet veç edhe një diçka so e rëndësishme, po, shkurtimisht. Nuk ta merr mendje, shumë shkurt inshallah. Njeriu duhet me ditë se ai është i krijuar për një diçka e ghilaf xhariji, do të thonë trupi sikur kopertina e librës. Mm. Trupi që na mrenë nuk e dim çka ka, dhe trupi është ghilaf, mish, asht dhe çka peshuam. Kurse ka diçka që quhet shpirt, patë njeri është i vdekur. Dhe se cili besojnë e ka ushqimin e vet. Ka njerëz që bin depresion, vallahi, jo për diçka tjetër, asko magji, asko kurgja, veç se shpirti i tina ka vdek. Kur pa e përmen Allahun, kur pa bo vepra cilat e lidhin me Allahun, përveç me hongër me piqe, është mjet për tjetu, së për ndrysh as ato se kish bo, po është mjet për tjetu. Dhe, e ka ushqy trupin, e sheh ti në pamjen fizike, thua me dhe një përsyt e shumë, bukurosh, bukurosh, të nëtë mirat, pamje perfekte. Në në shpirtër i vdekur. Dhe këta njerëz, kur i bojmë rukje, ose për shembull, keni pa në YouTube, disa për kanaleve që i qesin dëgjimi i, i Kuranit nga pabesimtarët për herë të parë, nuk kum pa halo njeri që i kanë dëgju për herë të parë Kuranit që s'ka kojt. Dhe kështu kanë gjenë zahabët, Abu Bekri sa herë ka zbrita jetë, ka kojt si kur fmi. Dhe kur ka orë një grupë për jemirin dhe ka pranu islamin, tash mo, Abu Bekri, pak ma i forë, dhe më thonë, ka kalu vite në islam. Edhe ja ka njës ata me kojt, kur i ka një Kuranit për herë të parë, kanë kojt jenë që malë. Pjem e Bubekri vë dhët që shtikina po zemet edhe na dikur dhe kojshën, po tash nuk kam po zemet guri, kure ka thonë këtë pjallja ka njës me kajt. E Bubekri është e Bubekri, a i së mërjet. Po po du të thonë që Kurani është fjalla me Allah, ku shdën me full drejt për shdejt me Allah, në lecën Kuranin. Ku shdën me vetëm se ja pa mundëson me pa Allah, është lidhja e tina namaz me Allah. Atë aq afër Allahut është vetëm se perde që na pamundson me po, e leximi i Kuranit e ngjall shpirtin dhe kur ushqehet edhe shpirti edhe trupi në një balancë, me një balancë peshëm, kur njeri me këto gjëra nuk ballafaqohet. Momentin që lën, qoftë onën shpirtërore, qoftë onën trupore, për shembull shkoti i izolov me një zyre edhe më strok dielli kur bën vitamina D bash për spital, s'ki nevojë shumë më lodh ose bën vitamina tjera nëse mund dihet. Dhe kjo është këtë normali, sepse e kanë ashkalu onën trupore. E një të gjash, kërë ashkalu atë onët shpirtrore, dhe kjo i si janë ngarkesat e njeri që sot mave që në kam pushtu për i gjithanve.